Ditën e djeshme, një lajm na ka gëzuar pa mas. Bëhet fjalë për artistin e njohur Bujar Qamili, i cili është vlerësuar me çmimin nderi i kombit nga Presidenti i Republikës së Shqipërisë, nga Presidenti Ilir Meta. Dhe ne sot e kemi në një lidhje Skype. Përshëndetje Bujar. Përshëndetje dhe faleminderit shumë. Jeni mrekullueshëm. Çfarë kënaqësie duhet jetë ky çmim? Më trego njëherë si ndihesh. Po, sot mjesë, sot mjesë kam një si nderi kombit. Si është jesh nderi kombit? Ashtë një knatësi, jashtë zakonisht e madhe. Ashtë më të vërtet një knatësi që masëve të da kishtë zili shdo artist. Da kishtë këtë qëmim sot. Por në momentin, këtë moment unë e gëzoj këtë titull, në sajtë e punës teme, 50 vjeçare, gati gjysmë shekulli, duke kënduar këngën popullore shqiptare, sidomos atë shkodrane, edhe duke përqu atë në skajet më të larta në gjithë qytetet e Shqipërisë, pse jo edhe për te oqeanit. Absolutisht. Dhe sot mbram në presidencë, kam pas një kënaqësi jashtëzakonisht të madhe, kur vetë presidenti i Republikës, zoti Ilir Meta, më kurdoi titullin nderi i kombit. Ne po shohim dhe disa momente nga ceremonia që është dhënë çmimi. Bujar, çfarë ka thënë fjalimin tënd? Çfarë ke falendëruar? Po kam pasur emocione, edhe duke kujtoj mirë, por megjithatë mbajnë mend që kam thënë që në rastet e tilla emocionet janë të pranueshme. Unë e falenderoj shumë, tash po e marr vesh se sa shumë më ka dashur populli im. Edhe falenderoj shumë Presidentin e Republikës për vlerësimin që mbani. Edhe kam thënë që do të vazhdoj të jem gjithmonë afër dhe pranë adarëve të mi. Absolutisht. Tani duhet të bëj një pytje duke qenë se ti e artist dhe je një njëri shumë i sinqert. A beson që ky çmim ka qenë i vonuar për shkak të dokumentacionit të burokracisë? Duhet kishte ardhur më përpara? Faktikisht e qarku i Shkodrës që ka të drejtën e dekorimit, zyre e dekorimeve, që ka të drejtën ka 1.60, afro 60, thuj se që është bra propozimi, është bra propozimi nga Shqoqata Dashamirë të Kangës Shqodrave, si e vë disa firme të qytetarve të qytetit Shkodrës. Edhe unë e kam prit nga ditë në ditë, faktikisht, por më duke se shtë gjitha ka të momentin e vetë, ka kone vetë, ka kone në vetë, pak i vënum. Po si kanë thënë, ma mirë vonë. Se kur. Mirë, një artist të këti kalibri duhet të mbasë të kishtë marë më për para, po mishtë atë ty nuk të ka penguar asgjë, një qmim është një qmim. Unë kam vazhdu karierën në demë artistike, kam vazhdu të knasin njerësit me kanë të mija, edhe kështu që në sjam nalë, kam vazhdu punën. Absolutisht. Është një çmim shumë i rëndësishëm, po ku ti dedikohet? Ku ti atë dedikove ti? Po të thëmë të drejten, unë këtë titull ka që nalë të duhet a kështë nda në dy pjesë. Njëra pjesë i përket publikut të mrekullueshëm publikut shqiptar, përgjithësi, dhe pjesë tjetër familjes. Të dy? Një çmim që i përket të dyve? Po. Po, komenti më i bukur që more, ose telefonata e parë që more, ose mesaj i parë që dërgove? Komenti më i bukur, ose gjëja më i bukur e të gjithë kësa historie, ashtë gentilesa e jeshtë zakonshme, edhe ajo, si da them... Dashamirësia? Jo vetëm dashamirësia, por edhe respekti malë që të regojë presidenti Republikës, që të regojë në momentin e parë, në momentin e parë, kër hyrin e në hyrin e presidencë, në nuk e pamë, se e rrë nga mrapa, vetëm kër filloj duke hyrë, duke kërcuë, duke këno Bujar me të bukurën za, ja kalohë edhe Birbinit. Ishte shumë interesante, gentilesa ti e mrekullueshme, mi hoqë që emocionet që në fillim. Ishte dashamirësi, jashtë zakonisht madhe, në thamë me qefë shumë madhe. Mendon që do të ndryshoj tani qasja që ka njerëzit të këti?
do të shohin ndryshe? Po, tashi, unë thëmë se do të më shohin qik më ndryshe, por unë nuk do të ndroj, unë do të jem një ajë që jam. Ti jo, ti s'do të ndryshosh, ne të duam. Kështu si që je. Po, ndër kështu, unë jam një ajë që jam, bujari do jem gjithmonë, gjithashtu i dashur dhe i mirë me gjithë shokët e mishët e mi. Edhe unë i falenderoj shumë se ata gjithë se cili kanë në të një mesin e vetë në rrugëtimin e këngës teme drejt titullit deri kombit. Pa tjetër është një çmim simbolik, besoj, nuk ka edhe përfitime monetare një çmimi tillë, bujar? Po, pa tjetër që ka përfitime monetare, duke diskutuar edhe punë. Është nërmat daltit. Nga më të paktët. Megjithatë, është kënaqësia mbi të gjitha që merr një artist. Por ti ke shumë momente të bukura në karrierën tënde. Dhe nëse unë të pyes kush është më i bukur, besoj nuk do të dish të më përgjigjesh. Është e vërtetë. Vallaj, duhen vallaj të më drejtën bujari, duhen ditë e natë, duhet më menuar shumë, duhet më pa e unë sem nuk kam me darkive të dhema, aty e të mrekullueshme që e kam shtëpi. Por thëmë që ke djeshme i ka bu ka pak. Ishte me interesantja, ishte me fjallë, u vlerësu, me të drejtë u vlerësu puna e mundi, djesa e me prej 27 vitesh në skenë, për të është gati një gjysëm shekullit, që nuk ka pak. Do të ndryshosh diska? Problemi është, jo të këndosh me periudat e ndamë, të këndosh dhe i 19-ën, edhe nga 19-at mos këndosh dhe 2020-ën. Por të këndosh vazhdimisht, të jesh në majët e kësaj, dhe të mbash atë si maj mjeri. E vërtet. Bujar, në fakt, po e thua dhe vetë që ti s'ke ndalur asi herë se kënduari. Ti gjithmonë ke qenë prezent në emisionin tonë, gjithmonë edhe në studio dhe në Skype, dhe unë të falenderoj shumë që ke pranuar gjithmonë ftesa tona. Në mbrejtoni si televizion, jeni televizion simpatik. Do të të pyesja përsa i përket një momenti që ti patët të vështirë. Ishte i vetëmi moment që ne kemi folur në karantinë bashkë, kemi folur ku ke qenë këtu, për këngëmoj, shumë e rallë. Po momenti më i vështirë i shëndetit tëndë që kalove, ishte një moment që ka tronditur gjithë Shqipërinë. Më beso të gjithë kemi qenë në merak. Asë nuk e me në dyshim atë punë. E meri më mëndë që do ishim bërë kaq merak gjithë Shqiptarët për ty? Sa që një ditë në rrugë më valoj një njeri edhe më tha, po të betohem tha, jemi luta për ty të në kishë, jemi lutë në gjami, vetëm sisi, të shpëtohesh edhe nga i rrezik i madh që kalove. Unë e falenderova shumë. Pra dhe i thash parë në fillim, që se më gjohet që thash që unë e një pjesë të kësaj të këti titulli, ja e ditikoj popullit tëmë, i cili edhe në rastet e vështira, në rastet dhe madhë vështirë një jetë që s'kësha pa në jërë, të isha ma në rrezik, u tërgu shumë bujarë me mu, me 10, 100, 100 telefonata, me mesaje, me gjana, sa që nuk mund t'imaginosh kam ne me ditë të tëra në natë, tu i lezu mesajet, në basi më në bana mirë. Nuk besoj e ke pritur, ka shumë, apo e prisit? Nuk e kam pritur ka shumë, nuk e mendojnë që njëzit me respektojnë dhe më dojnë ka shumë. Por të shi banë të gjitha bashkë. Adhe më rrasë që në djeshë banë të gjithë bashkë. Bujar, si është shëndeti otë sot? Si ke marrë vetën, je më mirë? A, ta shë jam gati, kam gati më feju, me. Që i ke rigeneruar. Kam gati më feju, me. Ma mërë mëne që sot të je, ako ma me lumë të re, shumë gjërat ka ndodhur bukur. Do të thot që ti keri filluar koncertet, apo i ke aktivitetet e limituar, Adani? Ja, kam fillu koncertet, ja nese e kam njerë në Milano, tjetën e kam pas nese të njën për gratë në Lyon, Francës. Wow, do më thonë, jo vetëm i ke, po i bën koncertet në Shqipëri, po dhe për te i kufirit? E, për te i kufirit. A në duhet që thukë, a duhet e lekë në e pasë. Pa tjetër që duhet, pa tjetër që duhet. Bujarë, më thuaj pak, je duke punuar me ndonjë projekt të ri, apo je vetëm me koncertë, Dani? Të më drejten, po, realizim një libret jashtë e kundështë mirë, me mikur të mjeshtë në Madhë Ramazan Qeka.
Edhe natë librete po përgatisim për një koncert recital për me ansamblin e shtetit. Edhe kur përfundon? Edhe besoj se shumë shpejt, nga maj për i dhe kështu, duhet dalim me koncert në Tiranë, kuptohet, e Pallati Kulturës në Tiranë. Sepse të gjitha koncertin dhe citarët që më kam pohon, palat kongreseve, i kam marrë për si për unë. Edhe kanë qenë kosto jashtë zakonisht të mlaja. Dhe më thanë të pa përbalushme nga ana ime. Me gjithate, unë ja kam arrit, kam murë salën me 2500 spektatorë, edhe kam dhënë koncertet e mia, është prit jashtë zakonisht mirë. Nëse tani me kam menu që ikë më ndryshe, si të pak të në gjithë të sala, e fërnia, e ndryshimi, e gjithë të tjenë të shtetit, Allon, unë që e vetëm repertorin e kangëve, përgatis kangët, përgatit e me trupin e ansamblit, me grupin e valëve, një libret simpatik, si që thash, edhe kaqë. A, mirë, po pas kë koncerte dhe projekte pa fund, Bujar, unë prisa që ti të mere një pauzë, po ti më fort tani. Qa pauzë të një shkretje ma, di ku ka me marë pauzë në. E di se kemi thanë pritë e zëtë, për dhe atë e kur të desë. Në atë e ka me pushu. Besoj tani e rikësirë më shumë forca, e me ndonë ndryshe jetën, e do më shumë energjin. Thashën ty, me shfarë forcët e më këty. Vetëm se mos në fejo është, Bujar, këtë e mëra kemi. Në të bërë, anti. Ku, tani parës të ambyllim më thuaj, ku do të vendosësht qmimin, ku në cilin vënd të shtëpisë? Pasë a zotën për shpjët e kësha vërë në shtratë. Për që shafjet me te, për qëtë. Si, aty në jastek. Të të njështë një jastek. Po, jo kështë jastek, për të zëtë, jo jastek të kuqë. Jo të kuqë. Jo të kuqë. Po, ku të vendosë, në salon? Po, të vendosë tek arkiva jeme, ku kam medalin e urdrit në infrashi artë, ku kam titullin tjetër të artë mjeshtër i malë. Do të vendosë se midis të tjure dyve, edhe do të bëjë me të vërdet, do të argullet, do të bëjë shumë bukur, dhe do të ftoj me një kameraman që të vini në shpinë teme, të bëjmë një intervjit në shpinë teme, edhe ta filmoni edhe arkivin që kam në shpi. Sa po na dhe një super ide, Bujar, përgatitës o të do vim në shtëpi. Adë, me gretë. Të falenderoj. Të falenderoj shumë. I tam kapit e bëjmë gati. Gati jemi, do vim ati për ty dhe për të ngrën një drekt. Falenderoj shumë, Bujar, ishte kënaqësi dhe urime dhe njerë për shmimin. Falenderoj shumë. Falenderoj shumë ty, falenderoj shumë gjithë stafin të duj. E vëtë një përshnetje për miku, në temë që e kam shumë mirë e du, fërt e mdojnë, fërt agronë lakën. Pa tjetër, edhe goni besoj dhe do të bëjtë shumë të falës e do e shoj intervjisën. Falimderit. Falimderit. Mërë pafshim. Mirë, të da shumë ishë, ne do të shihemi sërish nese kaloni një mbrëmje shumë të bukur, nga unë mërë pafshim.